U bo kabul a s'u bo kabul? Me lut Allahun, o Zot bane kabul. Unë agjërova, u mundova, tash banma kabul. Kanjëherë vllezër na, a e di që e bajmë agjërimin? Si të hajmë, e që kjo janë gabimi te na që bëhet? Si ta nismi, apo, demek, e mrina unë pin syfyr në iftar, u bo kabul. Kush tha që u bo kabul? S'u bo kabul? Nuk u bo kabul. Ne nuk e dim a u bo kabul. Ti kur t'jep selam namaz, a u kry a, u bo kabul a. Çka thu menjëherë mas namazit, çka ka thonë pejgamberi selam, pi sunetit cila, masi t'jep selam, selamu alejkum rahmetullah, selamu alejkum rahmetullah, çka thua? Astaghfirullah wa atubu ilay. Pse? Ka dalë, kush tha që u bo kabul? A ka mundësi ti namazi kon, ama ti te zarzavatet i kon. Ti namazi kon, po i kon tu vizatu, filma i kon tu vizatu. Ti namazi kon, po qilimin e ki vizatu. Ku a këtu Zoti edhe ku a... Për qëta edhe na në agjërim? A jena në agjërim? Apo jena dikun tjetër? Për këtë arsye shiko çka thonë. Që t'jetë zemra e agjërusit mas iftarit, muttarib e, e lëkund. A u pranu? A s'u pranu? Inshallah pranohet. Ja Rabbi, inshallah e pranon. Po me mos me pa pranu. Këtë kjo ittirabi që kjo shkundja, është prej imanit. Është prej imanit.